Përjashtimet e deputetëve mbështetës të Sali Berishës nga Partia Demokratike kanë detyruar Lulzim Bashën të ndërmarrë një seri ndryshimesh edhe brenda grupit të besuarve të tij. Vendimet janë miratuar në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të mbajtur të shtunën. Është vendosur që kryetari i grupit parlamentar të jetë Enkelejt Ali Behaj, i cili do të zëvendësojë Alfred Rushajn, ish zëvendës ministri i financave, drejtues i fushatës së fundit në Tiranë. Alfred Rushaj iku pas shesës së përjashtimeve masive që përfshiu këtë parti. Gjatë kësaj kohe, ai nuk ka qenë prezant në debate publike për përplasje në Partinë Demokratike. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi tregon për Ora News bisedat që janë bërë para vendimarrjes që çojnë në zëvendësimin e Rushajt me Ali Behajin. Patur mundësi të diskutoj edhe me kryetarin e partisë, po sigurisht edhe me kryetarin e grupit parlamentar zotin Rushaj, ka qenë një diskutim, po themi, i shtruar mes kryetarit partisë dhe kryetarit grupit, dhe është arritur në dakordsinë e përbashkët që në këtë moment për sfidat që ka grupi parlamentar, drejtimit bëj nga kolegu Enkelejt Ali Behaj. Pra është një vendim apo një vendimarrje e përbashkët e të dyve, personalisht e kam mirë kuptuar dhe kam respektuar. Në listën e lëvizjes brenda Partisë Demokratike, është edhe emri i Agron Gjekmarkajt. Ai është tani nën kryetar parlamentit dhe nën kryetar partie në vendin e Ali Behajt. Gjithashtu, janë ndërmarrë edhe ndryshimet e tjera që kanë të bëjnë me drejtimin e komisioneve parlamentare dhe byron e kuvendit.